Kryeministri Edi Rama ndodhet në Paris, ku u prit me nderime ushtarake në oborrin e nderit. Pas takimit kokë më kokë të zhvilluar në Elize, presidenti Macron tha se ndihet i impresionuar nga reformat e ndërmarra nga Shqipëria. ...24 persona u vunë në pranga, me së cilëve 4 efektiv policie të përfshirë në një rrjet të trafikimit klandestinve. Ata kishin ngritur një skem profitimi duke marrë 5.000 euro për nxjerrje në kontratave fiktive të punës dhe më pas duke aplikuar për vizë. E përditshme italiane Corriere della Sera thotë se kjo verë pritet të ketë një fluks turistësh drejt plazheve shqiptarë. Ajo veçon Ksamilin dhe Lukovën për plazhet me det të kristalt duke i konsideruar si Maldivet e Europës. Washingtoni konfirmon se kërcënimi një sulmi iranian dhe Izraelit është real dhe i besueshëm. Presidenti Joe Biden garantoi mbështetjen amerikane për Tel Avivin dhe i bën thirrje Teheranit të mos e ndërmarrë këtë hap pasi nuk do të ketë sukses. 470.000 euro do të shpërblehet secili futbollist i kombëtares franceze nëse fiton kampionatin evropian të futbollit. Mediat franceze shkruajnë se kjo është diçka më pak se arritja e finales së Kupës së Botës. Shikues të televizionit Klan, ju përshëndes. Ky është edicioni i fundit informativ. Do të njihemi së bashku me zhvillimet më kryesore të ditës së sotme. Në vizitën e tij të dytë në Francë, kryeministri Edi Rama është pritur me nderime ushtarake në oborrin e nderit në Paris. Pas një takimi që zhvilloi kokë më kokë në pallatin Elize, presidenti Emmanuel Macron është shprehur i impresionuar nga reformat e ndërmarra nga Shqipëria dhe ka deklaruar se Franca e mbështet plotësisht në rrugën e saj të integrimit. Ceremonia e mbajtur në oborrin e nderit Les Invalides në Paris, ku ishte i ftuar me ftesë të presidentit francez Emmanuel Macron, impresionoi jo pak kryeministrin Edi Rama, i cili vijoi ditën e dytë të vizitës zyrtare në Francë me ftesë të shefit të Elizes. Shijen e mirë të pritjes që i kishte rezervuar miku i tij Macron, e ndau me të edhe në daljen e përbashkët për shtyp, duke u kthyer pas në kohën kur ishte emigrant në Francë. Një ceremoni që se kisha imagjinuar kurrë në jetën time, që u nënshkrua me mbrojtjen time në Francë në fillim të viteve 90. Pastaj jetova ato vështirësitë më dha, ato kohë për të gjithë ata që vinin nga Shqipëria. Hera e parë në marrëdhëniet tona që një përfaqësues i shtetit shqiptar pritet në këtë mënyrë. Në sytë e presidentit Macron, rrugëtimi i Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian është i admirueshëm. Sa e admiroj rrugën që ka bërë vendi juaj për miqësinë, për ndjenjat shumë të thella europiane, do të thoja ndoshta edhe më shumë se europiane. Shqipëria ka vazhduar rrugën europiane me vendosmëri. Edi Rama nuk mori vetëm përgëzime për reformat në kuadër të integrimit të Shqipërisë në BE, por edhe mbështetjen e pakursyer të Francës në këtë rrugëtim. Kini besim tek mbështetja jonë, jemi të impresionuar nga tërësia e reformave dhe kapaciteteve për të avancuar. Nga roli i Shqipërisë në Këshillin e Sigurisë së Kombeve të Bashkuara, samiti për çështjen e Ukrainës, kontributi për normalizimin e marrëdhënieve me Serbisë e Kosovës, si dhe forcimi i mëtejshëm i marrëdhënieve mes dy vendeve, zun vend në deklaratën e presidentit Macron. Agjencia franceze e zhvillimit do të vazhdojë të mbështesë Shqipërinë në reformat e saj ekonomike dhe tranzicionin energjetik dhe në nënshkrimin një huaje prej 120 milion eurosh për reformën mjedisore. Të zotit të shtëpisë Edi Rama i kujtoi besnikrinë që tha se populli i tij ka ndaj Francës. Jemi pro-francez, sepse mendoj se të jesh pro-francez do të thotë të jesh etalon i të qenit europian. Nuk mund të jesh pro-europian pa qenë pro-francez. Por ne kemi një aftësi besnikrie që është unike. Kur jeni në nevojë, thrisni një shqiptar dhe ai do t'ju ndihmojë shumë. Pas konferencës u nënshkrua një marrëveshje ndërqeveritare mbi kontributin në zbatimin e projekteve prioritare në Shqipëri. E me njëherë pasaj edhe një marrëveshje huaje për politikat publike për të mbështetur aftësin për të rritse dhe zhvillimin e gjelbër të Shqipërisë. Më herët mëngjesin e të premtes, kryeministri Rama u prit një takim nga Unioni i Sipërmarrësve të Francës mbi mundësitë dhe potencialin e bashkëpunimit afatgjatë, ku merrnin pjesë 35 përfaqësues të kompanive prestigjioze franceze, si dhe të ftuar të tjerë nga bota e biznesit. Stacioni F, qendra më e madhe e inovacionit në Francë, do të jetë prezente edhe në Shqipëri. Lajmin e ka dhënë kryeministri Edi Rama teksa ndau në rrjetet sociale momente nga vizita dhe takimet që zhvilloi në Stacion F, inkubatorin më të madh në botë të startupeve dhe inovacionit.
Kreu i qeverisë ka publikuar edhe disa pamje të tjera nga momentet e vizitës në Francë, teksa shprehet se këto janë momente kuptim plota krenarie për Shqipërinë. Kreu i SPAK Altin Dumani ngriti edhe në Këshillin e Integrimit shqetësimin se institucionet shtetërore nuk bëjnë kallëzime për korrupsion, por Bledi Çuçi ju përgjigj se është ende shpejt për SPAK që të dalë në konkluzione, ndërsa ambasadori i Bashkimit Evropian tha se sfidë kryesore mbetet stoku i dosjeve në përgjykata. Shqetësimi kreut të SPAK-ut Altin Dumani se institucionet publike nuk referojnë në kuadër të luftës kundër korrupsionit rastet e konstatuara, mori edhe vëmendjen e Këshillit Kombëtar për Integrimin Evropian. Evidentohet një rënje prej 40% krahasuar kjo me vitin 2022, këtu përjashtuar policinë e shtetit, e cila ka ruajtur një trend të njëjtë në raport me vitet e kaluara, domethënë vazhdon të jetë aktive në furnizimin me referime të prokurisë së posaçme. Institucionet e tjera shikojmë që ka një rënje. Por kreu i grupit parlamentar të socialistëve Bledi Çuçi, shqetësimit të Dumanit, i solli për referencë konstatimet e progres raportit. Është shpejt për një institucion që ka vetëm 3 vite të bëjë një analizë statistikore. Ky nuk është se ka qenë një shqetësim i drejtë për drejtë edhe në progres raport, ka pasur një shqetësim në raportin e shqyrtimit analitik për SPAK-un që lidhet me garantimin e një historiku solid hetimeve dhe vendimeve përfundimtare në çështjet ndaj gjyqtarëve dhe prokurorëve të akuzuar për sjellje kriminale gjatë procesit të vettingut. Për ambasadorin e Bashkimit Evropian Silvio Gonzato, sfida kryesore gjyqësorit mbetet stoku i lartë i dosjeve të mbartura në përgjykata. Efikasiteti i gjyqësorit vazhdon të mbetet sfida kryesore sepse çështjet e mbartura në gjykata kërkojnë veprim të menjëhershëm. Ne kemi sjellë edhe rekomandime si dhe nevojën për një udhërfyes se si të ulet numri këtyre çështjeve të prapambetura. Kreu i prezencës së Bashkimit Evropian në Tiranë theksoi gjithashtu nevojën urgjente për zgjedhjen e avokatit të popullit dhe komisionerit për diskriminimin. 24 persona u vunë në pranga, mes të cilve edhe 4 efektiv policie si të përfshirë në një rrjet të trafikimit të klandestinve. Ata kishin ngritur një skem përfitimi duke i marrë 5.000 euro për nxjerrjen e kontratave fiktive të punës dhe më pas duke aplikuar për vizë. 4 efektiv policiera në rrjetën e hetimeve të prokurorisë së posaçme si të përfshirë në korrupsion nga aktiviteti i palishëm i trafikut të emigrantëve, për të cilin u vënë në masa sigurimi, arrest shtëpie dhe arrest në burg 22 persona të tjerë. Nga operacioni zhvilluar nga policia u ekzekutuan 24 masa sigurimi dhe u shpallën në kërkim 2 të tjerë. Kreu i policisë së shtetit Muhamet Rumbullaku tregoi skemën e trafikut të emigrantëve kryesisht nga Bangladeshi. Hetimi i këtij rasti zbuloi aktiviteteve të paktën 5 subjekteve tregtarë, që ushtronin aktivitet në fusha të ndryshme të biznesit, të cilët siguronin kontrata pune fiktive për shtetas, kryesisht nga Bangladeshi, vijonin me ndjekjen e aplikimeve për vizë deri në pritjen e tyre në aeroportin e Rinës. E gjithë kjo përkundrejt pagesës individuale prej 5.000 euro. Rumbullaku tha se u sekuestruan rreth 1 milion euro, disa makina, telefon celular dhe armëzjarri që u përkisin antarëve të grupit të strukturuar kriminal. Prokuroria e Durrësit ka kërkuar konfiskimin e një sipërfaqe prej 448.000 metra katror tokë shtetërore të përfituar në mënyrë të paligjshme. Për këtë çështje janë arrestuar 5 persona, mes të cilëve edhe nën drejtori i kadastrës së Durrësit. Zëvendës drejtori i kadastrës në Durrës Leonard Kadrimi u arrestua me dyshimet se ka shpërdoruar detyrën teksa nën hetim u morën edhe dy juristët, Mikel Zaho me masë arrest me burg dhe detyrim për të paraqitur Ardita Kela. Referuar njoftimit të prokurorisë, ata me veprimet dhe mosveprimet e tyre kanë sjellë si pasojë fillimisht krimin e lehtësirave e më pas tjetërsimin e plotë të disa pasurive në Durrës me një sipërfaqe të konsiderueshme, rreth 448.000 metra katror pronë shtetërore. Hetimet treguan se ata nuk kanë respektuar hallkat e përcaktuara administrative, duke përjashtuar të paktën përgjegjësinë e zonës dhe drejtuesin e Agjencisë Shtetërore të Kadastrës nga kontrolli i praktikave për regjistrimin që kanë çuar në tjetërsimin e 20 pronave. Këto të fundit janë sekuestruar nga prokuroria për të evituar tjetërsimin e mëtejshëm të tyre. Në kuadër të këtyre hetimeve me kërkesë të prokurorisë, nën hetim me masë arrest me burg dhe detyrim për të paraqitur, janë vënë edhe 13 persona të tjerë për akuzat e mashtrimit, pastrimit të parave dhe përvetësimit
të ardhurave të krijuara nga aktiviteti kriminal. Argita Maltezi, vajza e ish kryeministrit Sali Berisha, thot se SPAK ka si synim të djegë atij mandatin e deputetit duke e zvaritur mbajtje në arrest shtëpie. Maltezi thot se kjo është një goditje për opozitën në një vit elektoral. Në krahët avokatëve mbrojtës të teatrit dhe bashortit të saj, Argita Maltezi akuzoi SPAK-un se po përdor një strategji të mirëmenduar me qëllim humbjen e mandatit të deputetit për ish kryeministrin Sali Berisha, si dhe për të goditur politikisht opozitën në një vit elektoral. Cili është urdhri politik i Edi Ramës? Kjo është një strategji e mirëmenduar dhe zbatuar në mënyrë kriminale nga SPAK dhe synon vetëm humbjen e mandatit të Sali Berishës në parlament dhe goditjen e opozitës në një vit elektoral. Teksa e cilëson politik procesin, Strasburgu thot se do tjetë hapi i radhës. Kemi përgatitur të gjithë dokumentacionin, por problemi i mos bardjes të vendimeve të gjykatës lartë, shpresojmë që të mos përbëj penges. Në kushtet kur Sali Berisha qëndron që prej 30 dhjetorit të vitit kaluar i mbyllur në shtëpi, sa është në ambicit e saj marja në dore frenave të drejtimit të Partisë Demokratike. Unë nuk kam thënë një herë kategorike, jo, unë kam thënë që politika nuk është në planet e mija të arqme. Si pas Maltezit, hetimet e SPAK-ut ndaj liderit historik të demokratve dhe bashkëshortit e saj Amar Bër Maltezi nuk kanë zjatur 6 muaj, por 4 vite, dhe se ato janë bërë pas një provë apo argument ligjor. Ministri i Brendshëm Tauland Balla ka paralajmëruar se kushdo që do të tentojë të godasë punonjësit e policisë do të përballet me ashpërsinë e ligjit. Ndërsa kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Velia i bëri thirrje opozitës që debatet politike t'i bëjë duke mos rrezikuar jetën e punonjësve të policisë. Kushdo që godet punonjësin e policisë ka goditur shtetin dhe do të marrë ndëshkimin e merituar, kështu u shpreh ministri i Brendshëm Tauland Balla lidhur me zhvillimet në protestën e fundit të opozitës përballë Bashkisë së Tiranës ku një bomb molotov rrezikoi jetën e efektivëve të policisë. Do ta konsideroja si rastin e fundit që policia nuk bën një kallëzim të duhur penal, por çdo tentativë për të goditur një punonjës policie është një tentativë për të goditur shtetin. Kodi penal e ka të përcaktuar qartë se çfarë dënimi meriton ai që godet. Ndërsa kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj tha se debatet të zgjidhen si qytetar dhe jo duke i rrezikuar jetën të tjerëve. Ne mund t'i bëjmë fare mirë këto debate pa rrezikuar jetën e askujt. As punojësve të bashkisë që kanë aty që nga koha e Salik Elmendit edhe Bert Brojkës, as policia e shtetit që pavarësisht kush është në pushtet në bashki ose në qeveri, do të jetë gjithmonë uniform për të shërbyer. Këto deklarata u bën gjatë firmosjes së marrëveshjes mes policisë bashkiake të Tiranës dhe Ministrisë së Brendshme për Sigurinë në qytet. Fal kësaj marrëveshje, policia e shtetit do të kalojë të gjithë informacionet, imazhet dhe videot në kohë reale nga sistemi i kamerave policisë bashkiake për të identifikuar shkelësit e kodit rrugor. E përditshmja italiane Corriere della Sera thot se kjo verë pritet të ketë një fluks turistësh drejt plazheve shqiptare. Ajo veçon Ksamilin dhe Lukovën duke i konsideruar këto plazhe si Maldivet e Europës. Edhe këtë verë të gjithë në Shqipëri, është kjo pyetje me të cilën hap një reportazh kushtuar vendit tonë e përditshmja italiane Corriere della Sera. Ajo përmend ndëndjen e 950.000 italianëve të një viti më parë dhe thotë se edhe kjo verë nuk pritet të jetë ndryshe. Ndaj gazeta italiane ka veçuar dy plazhe të cilat i konsideron perfekte për pushime, Ksamilin dhe Lukovën. Nëse për të parën janë të shumta shkrimet, për të dytën në shera e parë që tërheq një vëmendje të rëndësishme. Corriere nënvizon se deti kristal dhe plazhet me rër të bardh i kanë dhënë jo pa qëllim emrin Maldivet e Europës. Në shkrim thuhet se italianët po zgjedhin të vizitojnë gjithnjë më shumë Shqipërinë vitet e fundit. Kurioziteti për të vizituar një vend më pak të njohur, afërsia me Italinë dhe fakti që është një destinacion mjaft i lirë në krahasim me çmimet shumë të larta në destinacionet e mbipopulluara me njerëz. Shqipëria ofron plazhe të bukura dhe të pastra, pamje që të lënë pa frymë, peizazhe pothuajse të pacënuara, një det të mrekullueshëm, kuzhinë të shijshme, jetë gjallë të natës dhe mikpritje vërtet të ngrohtë. Në shkrimin e Corriere nënvizohet se në 364 kilometra të vijës bregdetare shqiptare, të gjitha plazhet janë magjepsëse. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku ka inspektuar punimet në aeroportin ndërkombëtar të Rinasit ku punohet për zgjerimin e terminalit, zgjatimin e pistës dhe shtimin e numrit të vendqëndrimeve të avionëve.
Balluku tha se investimet në këtë aeroport kanë si qëllim zgjerimin e kapaciteteve për të përballuar fluksin në rritje të pasagjerëve, i cili sipas saj vetëm në 3 muajt e parë të këtij viti është rritur me 65% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Ajo theksoi gjithashtu se punimet që po kryen nuk do të prekin apo krijojnë probleme në përpunimin e avionëve dhe pasagjerëve. ...70% e shqiptarve kanë një llogari bankare. Guvernatori Genseko thotë se ky numër është dyfishuar krahasuar me 3 vite më parë. Brenda 3 vitesh është dyfishuar numri i qytetarëve që kanë llogari bankare në Shqipëri. Në javën globale të parasë organizuar çdo vit nga Banka e Shqipërisë, guvernatori Genseko tha se edhe veprimet bankare dhe transaksionet kanë ardhur në rritje. Numri i qytetarëve shqiptar me llogari bankare është rritur në nivelin e 70%, krahasuar me 3-4 vite më parë që ka qenë 40% dhe ky numër vjen në rritje. Përballë rritjes së digitalizimit dhe rrezikeve të shumta që vijnë prej tij, Seko tha se është e nevojshme edukimi financiar i të rinjve. Dhe kjo duhet të nisë që prej fëmijërisë. Kemi përgatitur dhe miratuar një strategji për edukimin financiar dhe përfshirjen financiare, pasi edukimi financiar ka synim rritjen e përfshirjes financiare që do thotë rritjen e punës e pjesëmarrjes me financat me bankat. Në mënyrë që puna me bankat, puna me institucionet financiare të jetë me përfitime dhe të jetë frytëdhënëse, duhet që edukimi financiar fillojë që në moshë të vogël. Sipas Ekos, objektivi kryesor i Bankës së Shqipërisë mbetet mbajtja nën kontrollit të çmimeve, stabiliteti financiar dhe sigurimi i depozitave për qytetarët. Shtetet e Bashkuara të Amerikës konfirmojnë se kërcënimi i një sulmi iranian ndaj Izraelit është real dhe i besueshëm. Presidenti amerikan Joe Biden garantoi mbështetjen amerikane për Tel Avivin dhe i bëri thirrje Teheranit të mos e ndërmarrë këtë hap pasi nuk do të ketë sukses. Konflikti armatosur në lindjen e mesme nga një përplasje mes Izraelit dhe ekstremizve të Hamasit rrezikon që të shëndrohet në një përplasje ushtarake mes shtetesh. Mediat amerikane raportuan këtë të premte se Irani pritet të sulmojë Izraelin brenda 2 ditëve, duke u përfshirë drejt për drejt në luftë si një hakmarrje ndaj sulmit të ambasadës iraniane në Damask. Vetëm pak orë pas këtij lajmi, shtëpia e Bardhë konfirmoi se kërcënimi për sulm iranian ndaj Izraelit është real dhe i besueshëm. Unë nuk mund të flas për madhësinë, shkallën, shtrirjen e saj dhe se si mund të bëhet ky sulm, tha të premten zëdhënësi i Këshillit të Sigurisë Kombëtare në SBA, John Kirby, ndërsa shtoi se Washingtoni po e ndiqte situatën nga shumë afër. Deklaratat e Kirby i konfirmoi më pas edhe presidenti Biden, i cili duke u përgjigjur interesit të mediave, tha se pritshmëria e tij ishte që sulmi të ndodhte shumë shpejt. Gjithsesi ai bëri thirrje Teheranit të mos e ndërmarrë këtë hap, teksa theksoi se Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të përgatitura dhe do të gjenden pranë Izraelit për të mbrojtur. Ne jemi të përkushtuar ndaj mbrojtjes së Izraelit dhe ne do ta mbështesim atë. Ne do të ndihmojmë në mbrojtjen e Izraelit dhe Irani nuk do të ketë sukses. Pas kërcënimeve në rritje, kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu zhvilloi një takim me kabinetin e tij të luftës, ndërsa mediat vendase raportuan se autoritetet u kishin bërë thirrje banorëve të bëheshin gati për luftë dhe të përdornin strehimuret publike në rast sulmi. Stilisti i famshëm italian Roberto Cavalli është ndarë nga jeta në moshën 83 vjeçare. Shtëpia e modës që mban emrin e tij ka njoftuar vdekjen përmes Instagramit, por nuk ka dhënë detaje. Ndërkohë, agjencia italiane e lajmeve ANSA raportoi se ai vdiq në shtëpinë e tij në Firenze pas një sëmundjeje të gjatë. Roberto themeloi kompaninë e tij në vitet 1970 dhe për rreth 50 vjet ishte ndër protagonistët e modës në mbar botën. Modelet e tij janë veshur nga yje si Brigitte Bardot, Sofia Loren, Kim Kardashian dhe Jennifer Lopez. Një vit më parë i u bë dhe baba i fëmijës së tij të 6. Kompania Aza Electronics ka zgjeruar më tej rrjetin me hapjen e dyqanit më të ri pranë rrugës së Kavajës në Tiranë. Për 3 ditë me radhë klientët do të kenë kështu mundësi që të përfitojnë nga ofertat atje. Aza Electronics ka hapur dyert e dyqanit më të ri në Tiranë. I vendosur në rrugën e Kavajës, ky është dyqani i 19 i kompanisë që ofron për klientët prodhimet më të fundit të elektroshtëpiakeve dhe elektronikës.
Aza Electronics vjen me dyqanin më të ri dhe inovativ në qendër Tiranës, me një sipërfaqe prej 900 metër katror, me markat premium dhe teknologji më të fundit. E gjithë elektronika në një shtëpi gjendet në këtë dyqan. Me hapjen e tij nuk kanë se si të mungojnë ofertat për të gjithë. Uljet përfshin çdo produkt, nisur që nga elektroshtëpiaket e vogla deri tek ato të mëdha. Të dashuruarit pas teknologjisë kanë po ashtu hapësirën e tyre të dedikuar me oferta speciale. Me rastin e hapjes, juftojmë vetëm për 3 ditë, 12 deri në 14 prill, me ofertat e padëgjuara më parë, të cilat arrin deri në 67% ulje tek të gjitha kategoritë e artikujve elektroshtëpiak dhe elektronik. Blerësit e shumë të përfituan jo vetëm nga ofertat, por edhe cilësia e produkteve si dhe shërbimi dedikuar i personelit. Ftoj të gjithë klientët të shohin vetë nga afër këtë kryevepër inovative të njësuar me showroomet e të armës, me një gamë të gjerë produktesh të markave prestigjioze në tregun botëror. Rrjeti i dyqaneve Aza Electronics është i shtrirë në mbarë Shqipërinë. Ishte ky dhe informacioni i fundit për këtë edicion live. Bashkëmirupafshim.